Përshëndetje. Do t'jemi së bashku në orën e fundit të studimit të tekstit të veprës Pallati I ëndrrave. Besoj se tashmë ju keni krijuar një ide për analizën e kësaj vepre, mesazheve që autori ka dashur të jap, por njëkohësisht keni njohur edhe personazhet kryesore të kësaj vepre. Ajo që është më interesantja është ajo e fshehura, kuptimi I fshehur që autori jep përmes kësaj vepre. Alegoria, një vepër tërësisht alegorike ku do të duhet të lexosh përmes rreshtave për të kuptuar mesazhin që autori ka dashur të jap. Edhe sot do të jemi së bashku për një tjetër fragment, përsëri nga nisja e romanit, ku ju do të shikoni momentin e parë të takimit të Markalemit me Pallatin e ëndrrave, Tabir Sarajin. Markalemi I erdhi rrotull një sheshi gjysmë të shkret, ku ngrihej një xhami me dy minare, çuditërisht të holla. Ngrehinësë madhe të dy krahët I humbisti në sqot, kurse pjesa qendrore ishte e tërhequr për brenda, sikur që smbrapsur për para diçkaje. Markalemi ndjeu ankthin t'i rritej me shpejtësi për brenda. Një reshti gjatë hyrjesh ngriheshin të barabarta për skaj njëra tjetrës, por kur Markalemi u afrua, pas se ato nuk ishin hyrje, por flegra të lagura të pahapura prej kohësh. Ndërsa vështron të zyrtarin, Markalemi ndihej kaq I qetë, sa që një qast ju duk se lëkura e fytyrës së tij ishte e aftë të pilte madje edhe një buzëqeshje. Dhe ai do ta bënte me siguri një gjë të tillë, sikur të mos ndodhte një gjë mizorisht e papritur. Në këmb, përpara tij, zyrtari e palosi me kujdes letrën e rekomandimit dhe në kohën që Markalemi priste fjalën e tij të mirë, tjetri e grisi atë katër copash. Markalemi u drodh. Ai hapi gojën për të thënë diçka, apo thjesht për të përballuar nevojën për ajër, por sikur të mos mjaftonte grisja e letrës, zyrtari bëri një hap drejt prushanës dhe I hodhi copat e saj në të. Sigurisht që ne do të flasim për fragmentin, do të marrim në analizë, do të ripërsërisim disa elemente kryesore të veprës, por besoj se ju tashmë ndjeni ankthin e Markalemit, sigurisht në pjesën e parë, të fragmentit në momentin kur Markalemi takon për herë të parë Tabir Sarajin. Letra e rekomandimit. Sigurisht, në Tabir Saraj nuk mund të hyjë kushdo. Duket se Markalemi, përmes letrës së rekomandimit, përmes mbiemrit që ju tashmë e dini është mbiemri I famshëm Qiprilind, duket se ka një mundësi të mirë për të hyrë në Pallatin e ëndrrave, por papritur letra e rekomandimit duket se ajo që ishte edhe më e rëndësishmja për të, griset e më pas digjet në prushan, ashtu si autori duket se na e përshkruan. Le të shikojmë se si vazhdon më pas ngjarja. Një flakë e shpejt, lodruese, kaloi një çast mbi prushin e përgjumur, që dukej si I thinjur nga shtresa e hirit. Pastaj, flakza u shua, duke lënë pas letrën e shkrumbuar. Në Tabir Saraj nuk pranohen rekomandime, tha zyrtari me zë të tillë, që Markalemit I kujtoi tingullin e orës së vetmuar në mesnat. Markalemi kishte ngrirë në këmbë. Ai nuk e kuptonte se ç'duhet të bënte. Të rrinte aty, të ikte në çast, të zemërohej apo të kërkonte ndjesë. Sikur të kuptonte njërin prej mendimeve të tij, në punë si shkurtër që e kishte shoqëruar, doli qetësisht ka zyra duke I lënë vetëm të dy. Ata tani ishin ball për ball në të dyja anët e prushanës, por kjo nuk vazhdoi gjatë. Me po ato lëvizje të ngadalta me të cilat kishin ardhur gjeratje në një kohë që Markalemi ju duk pambarimisht e gjatë, zyrtari u tërhoq përsëri mbrapsht gjerë në vendin e dytë pas tryezësh, por nuk u ul. Ai vetëm u kollit lehtë përpara një fjalimi dhe duke vështruar herë derën, herë Markalemin, tha: Në Tabir Saraj nuk pranohen rekomandime, sepse një gjë e tillë, do me thënë rekomandimi, është në kundërshtim me thelbin e Tabir Sarajit. Por në fakt sa të vërteta janë këto fjalë. Markalemi nuk kuptoi asgjë.
Jo hyrja e ndikimeve, por përkundrazi mbyllja e tyre, jo depërtimi, por veçimi, pra jo rekomandimi, por mos rekomandimi, është një nga parimet bazë të Tabir Sarajt. Megjithatë, ti sot pranohesh në punë në këtë pallat. Ç'është kështu, tha me vete Marka Lemi, sytë e ti, si për të siguruar edhe një herë, vështruan mbeturinat e fletës së shkrumbruar mbi përgjumjen e prushit plak. Po ti, qysh tani, je i pranuar këtu, përsëriti zyrtari, që si çduket e kishte kapur vështrimin e tjetrit. Ai u mbush me frymë dhe pasi mbështeti duart mbi tryezë, vetëm tani Marka Lemi vuri re se syprina e tryezës ishte plot me dosje, filloi të fliste. Tabir Saraj, ose Pallati I ëndrrave, siç e quaj në gjuhën e sotme, është një nga institucionet themeltare të shtetit ton mbretëror. Pikërisht, kaq është fragmenti që unë kam shkëputur nga romani, e sigurisht për të diskutuar së bashku, sigurisht virtualisht, për ato çfarë në fakt autori ka dashur të na japi përmes këtij takimi, në fakt fjalë pak përmes veprimeve të cilat për Marka Lemin janë tërësisht gati edhe të pakuptimta dhe ai vetë nuk di se si të sillet përballë zyrtarit që ka ai aty. Sigurisht arrim të kuptojmë diçka shumë të rëndësishme, që Tabir Saraj apo Pallati I ëndrrave është një prej institucioneve më të rëndësishme të perandorisë. Është ai institucion I cili në faqet e tjera të romanit, do të marri vlerën e gjithçkaje, do të marri vlerën e jetës njerëzore. Le të shikojmë së bashku për të kuptuar më mirë tekstin disa elemente të rëndësishme të analizës. Në fragmentin e parë, në pjesën e parë, çfarë vum re? Vum re parandjenje të angthshme që duket se e ndjekin personazhin ton kryesor përpara ngrehinës së Tabir Sarajt. Duket se Tabir Saraj në mënyrën se si autori na e sjell në përshkrim duket se ngjan me ato ngrehinat mesjetare të cilat krijojnë një farë frike apo ankthi. Vini re se si autori duket se na përshkruan përmes ilustrimit të dy krahët I humbisnin në sqot. Mos harroni që fjalën sqot ne e kemi parë edhe në orën e kaluar kur kemi thënë që sqota ishte një erë e ftohtë e shoqëruar me shi edhe borë. Me ato dyer të rreme si flegra të lagura, me tërheqje përbrenda të pjesës qendrore, si tërheqja e bishës në përgjim për para sulmit mbi pren e vetë. Duket se këtë imazh kërkon kadere të zgjoj tek ne, tek lexuesit, për të kuptuar më mirë se çfarë ishte ai pallat. Sigurisht që do të keni parasysh ajo çfarë në fakt vetë personazhi kryesor duket se do të ndjekë edhe në faqet e tjera të romanit, do të jetë se duket sikur gjithçka aty realizohet një krim dhe ata duhet të kuptojnë çfarë ka ndikuar, kush e ka krijuar, si ka ardhur, çfarë rëndësie ka. Ai ka noset një rrezik perandorisë prej kësaj ëndre që ëndërpar si ka parë. E pra, ngarkesën e krimit duket sikur në këtë moment e ka marrë pikërisht ai zjarri. Është ai moment kur duket se zyrtari djeg pikërisht letrën e rekomandimit. Copa e letrës, duket se autori na e ka vendosur si një mjet kompozicional në fragment, I ka dhënë një rëndësi të jashtëzakonshme. Dhe sigurisht letrën të cilën Marka Lemi disa herë e kontrolloi në xhepin e tij të xhaketës për ta parë nëse e kishte marr apo jo, duke menduar se emërimi I tij sigurisht do të ishte edhe prej letrës së rekomandimit. Sigurisht që autori do ta rikthej disa herë në vëmendjen e lexuesit pikërisht copën e letrit. E riinterpretuar, duket se autori në këtë moment I ka dhënë një detaj të rëndësishëm që është pikërisht momenti I leximit, momenti I palosjes së letrës dhe më pas I grisjes në katër copa dhe hedhjes së letrës në zjarr. Asgjësimi I saj çfarë tregon?
asgjësimi i saj tregon se normat institucionale të një shteti modern janë të huaja për ta birë sarajn. Pushteti I cili qëndron pikërisht në ligje të pashkruara dhe mekanizma që veprojnë tërësisht si hija. E kundërt me hijen e kamës së përgjakur të Macbethi, ajo ecën paralelisht me shmangjen e vetëdijes civile të Mark Alemit, pra tjetërsimin e personalitetit të tij për të kthyer në nëpunësin e tipit të përshtatshëm për shtetin. Që në momentin e parë, Mark Alemi kupton fare mirë se aty do të jetë e vështirë gjithçka. Edhe mëtej, në faqet e tjera të romanit, ju do të kuptoni se Mark Alemi do të bëhet një vëzhgues I holl I të gjitha elementeve që ai do të vëre në pallatin e ëndrrave. Frika dhe ankthi nuk do t'i ndahen asnjëherë personazhit ton. Pikërisht, ngarkesën e krimit e ka marrë pikërisht zjarri ndërkohë. Me atë shtres të thinjur hiri për sipër, duket si një kriminel I vjetër I rrezikshëm që përgjon si bish në përgjumje të shtirë. Në këtë vepër, sigurisht ju do të dalloni që ka pak dialogje, një zgjedhje e përkryer e autorit, dhe më së shumti do të ketë përsiatje shpirtërore, do të ketë shqetësime të cilat do të vendosen në formën e mendimeve apo monologjeve të brëndshme tek personazhi për të ndjerë edhe lexuesi atë çka Mark Alemi do të përjetoj në pallatin e ëndrrave. Gjatë rrëfimit shpesh do të shkrihen fjalët e rrëfyesit me atë të personazheve. Sidomos kur janë e folura e brëndshme e tyre, madje autori ka zgjedhur edhe të përdor një veçori interesante, nuk ka zgjedhur të përdor shenja piksimi, duke e bërë këtë pak më të lehtë për të mos ndarë rrëfyesin nga personazhi. Autori, në fakt, sigurisht ka dareja cilësohet si një prej novatorve të rrëfimit në gjuhën shqipe, por edhe pasurues I fjalorit në gjuhën tonë. Besoj se ju që e keni lexuar romanin duhet keni vënë re se autori shpesh do të përdorë fjalë të krijuara prej tij duke I dhënë një bukuri edhe bukuri stilistikore veprës. Për shembull, sigurisht disa elemente janë tërësisht origjinale të Kadares, për shembull kur flasim për Mark Alemin, një emër gjysmë kristian dhe gjysmë musliman. Mark është një emër shenjtori kristian, kurse Alem do të thotë bot në gjuhën turke. E quan prushan në fakt dhe jo mangal, objektin për ngroje dhe sigurisht këto elemente autori nuk I bën rastësisht, por janë gjetje tipike për të kuptuar edhe lexuesin, për të kuptuar edhe lexuesi për atë çfarë Kadareja kërkon të sjellë në letërsinë shqipe. Le të shikojmë së bashku disa pyetje të cilat do t'ju ngacmojnë ju për të interpretuar në analizë veprën. Jemi para Tabir Sarajt, përshkrimi I ti kryon ndjesin se ke përpara një qenje të gjallë dhe jo një ndërtes. Cila është figura stilistike kryesore me cilin autori e ka ndërtuar përshkrimin? Dhe në fakt, figura kryesore këtu është personifikimi, sepse Tabir Saraj është tamam edhe pse një ngrehin e gurt, a I duket se është një ngrehin që merë frym, shikon, përgjon, duket se është një qenje e gjallë dhe ajo duket se merë jetë pikërisht nga elementi kryesor I veprës që është që janë pikërisht ëndrat e banorve të perandorisë të cilët janë të detyruar për t'i treguar ato çdo mëngjes. Sigurisht, ne do të shikojmë edhe ju vetë nga leximi do të kuptoni se kjo është një nga elementet më absurde, pra një shtet I cili kontrollon banorët e tij edhe tek ëndrat, të cilat janë tërësisht personale dhe subkonsciencia e çdo njeriu. Gjeni në tekst fjalët që krijojnë përshtypjen se është një qenie e frikshme, një fuqi e mistershme, një kurth, një bish në përgjim, dikur një gjë e bukur, apo nëse ju
keni imazhe të tjera të cilat ju krijohen nga përshkrimi që bën kadereja. Sigurisht mos harroni që interpretimin duhet ta bazoni edhe në figurën kryesore me cilën autori e ka ndërtuar përshkrimin. Si mendoni, çfarë do të thotë kontrolli I ëndrrave? Nga pikpamja e të drejtave të njeriut, por edhe efektin psikologjik që duket se ndërton mbi individin. A është e drejtë kontrolli I ëndrrave? Besoj se në një debat interesant mes njëri tjetrit, ju do të ngrini tezat tuaja dhe përmes argumenteve, ju në fakt duhet edhe ta keni lexuar veprën për të kuptuar më mirë se çfarë realizon ky pallati I ëndrrave. Besoj se të gjithë bijem dakord që kontrolli I ëndrrave është I pamundur. Ndoshta sigurisht që autori e ka bërë këtë zgjedhje për të na treguar atë çka totalitarizmi kërkon të bënte tek njerëzit. Të kontrollonte gjithçka, të merrte në dorë jetën e tyre. Dhe sigurisht që kjo ishte një nga format më të egra për të kontrolluar një shtet apo banorët e ti. Pse thuhet që Tabir Saraj është modeli më monstruoz, absurd I shtetit? Dhe besoj se ju e keni të qartë kur flasim për konceptin absurd në letërsi, ju keni bërë tashmë dy vepra nga egzistencializmi, keni bërë nga Franz Kafka Metamorfozën dhe nga Albert Camus keni parë romanin I huaj. Dhe keni folur besoj gjatë për absurdin. Duhet të dini që absurdin e realizon një prej figurave kryesore në letërsi që është paradoksi. Dhe duket se është tërsisht paradoksale kontrolli I një shteti apo kontrolli që realizon shteti kundrejt banorëve të tij pikërisht për shkak të ëndrrave që ata shikojnë. Atëherë, ju këtu keni disa alternativa, por ju jeni të lirë që të shtoni alternativa të tjera dhe të diskutoni që pse duhet të quhet absurd Tabir Saraj. Bluan pjesën më të pafajshme të ndërgjegjes njerëzore, ëndrat. Në themel është një logjik absurdi, ëndrat nuk mund të jenë objekt akuze. Nuk ka ekzistuar dhe nuk mund të ekzistojë një institucion I tillë, apo bazohet në tregimin vullnetarisht të ëndrrave nga shtetësit. Në fakt, vullnetarisht do të ishte qesharake. Askush nuk mund të ndërmarrë, patjetër që ndihet dora e fortë totalitare e Tabir Sarajt për të detyruar shtetasit e tij për të treguar ëndrrat. Pra, pasi ju të jeni përgjigjur edhe përmes ideve tuaja, edhe përmes debatit apo argumenteve që do të ngrini me njëri tjetrin, unë do doja t'ju lija edhe dy detyra. Së pari, gjeni dhe nënvizoni të gjitha fjalët që përcaktojnë zjarrin dhe proshanën. Në fakt po ju rikujtoj edhe një herë. Momenti kur përmendet zjarri apo proshana, pra në trajtën e një mangalli ku shërben për të ngrohur, është momenti kur zyrtari djeg letrën e rekomandimit të Mark Alemit. Shkruani në fletore në detyrave të shtëpis variantet që sugjeroni ju gjatë interpretimit të figurave stilistike, pra të përdorura në këtë fragment dhe diskutojni ato me njëri tjetrin. Dhe detyra tjetër do tjetë krijuese. Unë mendoj se besoj mësueset ju kanë sugjeruar kur keni qenë në klasën e 10 që ju vetë të ndërtoni një ferr dantesk, pra ferrin tuaj, si pas atyre veprimeve që ju mendoni se do t'i qonit pikërisht në ferr, ashtu si që Dante Alighieri I realizoi. Tani, unë do doja që t'ju vendosja në provë pikërisht për të pikturuar ose për të vizatuar ngrehinën e Tabir Sarajt, duke u mbështetur edhe në përshkrimin që kadereja I ka bërë në pjesën e parë të romanit pikërisht Tabir Sarajt. Do të ishte interesante respektimi I atyre ngjyrave që autori është përpjekur të na japi me detaje për të na treguar atë çfarë ai ka imagjinuar.
mos harroni që pak më herët diskutuam për Tabir Sarajn se përshkrimi kaderes mund të çonte drejt një imagjinate të shfrenuar, një përbindësh, një kurth, një qenie gati e mbinatyrshme, sepse në fakt Tabir Saraj duket se realizonte për shtetasit e tij pikërisht këtë. Thjesht një kurth. Ju faleminderit.